Qytetarët e Diprës kanë gjetur një sidhje për të përballuar rritjen e çmimeve të produkteve bazike për të jetuar. Ata thonë se të ndikuar nga çmimet e larta, janë detyruar të ulin konsumin, pasi nuk mund të blejnë sasi të mëdha me të ardhurat që kanë. Edhe tregëtarët e pranojnë se ka rënë volumi i blerjes nga viti i kaluar. Sipas tyre, malli mbetet pa shitur ose shitet me shumë vones për shkakun se qytetarët blejnë në sasi të vogla. Vetë qytetarët shprehen se duhet një ndihmë më e madhe ndaj ekonomisë me rritje pagash, të ndihmës ekonomike dhe shtimin e vendeve të punës në mënyrë që të mos kufizohen tek produktet më minimale për të jetuar. S'ka lek, kokrë leku s'ka. Dhe se rem kod të rrugë madhe, pazar s'ka, që e për 1500 lek, 1700 lek. Po și bine, s'ka lek, o baj. Njëzë s'ka rik, këtu janë njëzë, do shukohen, po s'ka lek. Shtrejnë t'jen shmimet, kemi që bëjmë. Kemi ma t'i gjile dhe ma një gjile, gjithë gjile. Ne t'jenë shumë të shtrejnëta. Pensionet t'jenë shumë të vogla, nuk përbalat. Jemi shumë pak në shumë. Shumë t'larta. Po jemi detyru t'i marim. Më varet si mas gjenjës që kanë. Unë shumë përbaloj se në 100.000 lek marri lashe. Valaja shumë shtrejt. Ani... Nuk e dim për punën që janë, por shumë shtrejt e shmime të ndipë. Në të rrugë që janë mizerabit. Ba, kishë s'ka masë buka. Në vitin në kalu ka male, ka ndryshime. Janë rritë shmime të stratosferë. Rrugët janë zero, pa punësia, kullë. Edhe prodhimet e vendase në Peshkopi ka njohur rritja, ku një kilogram qepe thatë ka shkuar në 170 lekë të rinë, si kur më parë në këtë periudhë.